Ju e keni jeni mësu me pazare, apo shkoni jap, Jo, shkoj unë. Jo, shkoj unë. Jo, shkoj unë. Tërë kush? Jo, ti s'u më tregon ku shkoj Unë unë. moj me të kallzu. Jo, s'mu. Moj me të kallzu. S'mu, Sepse jo s'më respektoni Kushtetutën. Jo, jo. Ja, hajde. Me dorë mos luj. Qysh me dorë mos luj? Po ju peshkeni Kushtetutën. dorë Po doni mos me po luj. pazar. Me dorë Ja, mos hajde. luj. Jo, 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 mos luj me dorë. Ja, hajde se ja, se seancën dhe respektoni Kushtetutën, mos bëni humor. Qysh ju pi prekni Kushtetutën? Po bëni pazar. Për ju më e rëndësishme është pazari politik. Kushtetutën. Po ju mos prek. Ti më shtymë, o legishte. Ja të në seancën, hajde si njerëz. Si zgjedhën, kur në jam asaj. Atë mërgim. Mos na kallzoni, mos na shitni pallovra, o demagog. Mos na shitni pallovra, o demagog. Hajde. Çi është largoj dorën për shko. Thirrë shko, thirrë kryetarin tan, edhe shko. Hajde. Esë. Bani hamuar me neve, me fukun. Po, nuk po, s'është normale kjo. Me këtu pallovra. Jo po do të më kallzu pallovra. Shko në demagog. Mos bëni gare. Me kohë jo normal, qytetarët kishin respektuar kushtetutën. Mos bëni gare. Mos bëni gare.